Kolego Andoni, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Do doja një perspektivë tuaj mbi takimin jo formal që po mbahet tani në Athinë të Greqisë, e ku kryeministri Rama nuk po merr pjesë. Vlerësimin tuaj dhe si njësi zhvillimeve atje nga Greqia, Rama nuk po ftua në inatin e raporteve të fundit tensionuara shkaku i zotit Beler në dhërmi atje apo si? Po në fakt jemi në një pikë të rrezikshme dhe le ta themi fundore të marrëdhënieve mes Greqisë dhe Shqipërisë dhe në 32 vite, 33 vitet e fundit mund të kujtojmë vetëm kohën e monizmit këtu në Shqipëri, ku Shqipëria nuk ka pasur asnjë marrëdhënie me Greqinë, madje duke e cilësuar edhe si vend armik, por në raport me minoritetin grek këtu ka le ta themi janë në pikën zero tashmë marrëdhëniet me komunitetin le ta themi më saktë Himarës, por gjithsesi duket se në perspektivën e madhe të politikës së madhe mungesa e një ftese për kryeministrin Edi Rama tashmë e le ta themi e tregon qartë atë inatin apo atë tërmbetjen që ka Athina zyrtare Greqia me le ta themi burgosjen e Fredi Belerit dhe ndalimin e betimit ti duke ditur se ai do të ishte kryebashkiaku, në fakt fitoi një bashki shumë të rëndësishme në bregun e jugut, si ajo e Himarës. Ishte në kuptuar refuzimi për kryeministrin Edi Rama, pra nuk Greqia nuk doli zyrtarisht të thoshte pra që ne nuk e ftojmë kryeministrin Edi Rama për këtë çështje, por dërgimi i ftesës tek presidenti i Republikës Bajram Bega, i cili ka vetëm një vit i betuar dhe i propozuar nga majoranca socialiste, për më tepër që presidenti në Shqipëri ka kompetencë vetëm shpërndarjen e dekoratave dhe atë pritet që t'ja marrin, a kjo tregoi le ta themi një nënçmim, një poshtërim le ta themi, një mesazh të qartë që Greqia i çoi kryeministrit Edi Rama, duke ditur se në javët dhe në muajt e fundit çdo javë vjen një deputet apo një eurodeputet grek nga Nea Demokracia e drejtuar nga Kyriakos Mitsotakis që viziton Fredi Belerin dhe në mes Tiranës bën zhurmë apo mban qëndrimin e Athinës zyrtare. Çështja ka shkuar edhe instancat më të larta të Bashkimit Evropian dhe mund ta them që të duket e drejtë kjo presion ndaj Shqipëris dhe kryeministrit Rama nga ana Greqisë? Po nuk ka ndodhur kur më parë që një shtetë, le ta themi Shqipëria është vendi pavarur dhe sovran, mund ta krahasoj me Kosovën, Kosova ka ato problemet e veta që nuk po i zgjidhet dot për shkak të mos njohjeve, apo për mos antarësimin në organizata ndërkombëtare, por Shqipëria është një vend i njohur botërisht tashmë, ka kushtetutën e vetë, pavarësinë ka shpallur që në vitin 1912 karshi Greqisë, por edhe gjithë vendeve tjera dhe presioni në fakt është i rëndë, le ta themi, i rëndë pavarësisht se Greqia argumenton me faktin se po interesohet për një qytetar të vetin, qytetar grek si Fredi Beleri, cili ka edhe pasaportën greke edhe pasaportën shqiptare, duke ditur se Greqia ka një komunitet grek në Himar, pra grekisht të vetë shpallur, sepse ai nuk është minoritet zyrtar edhe me kushtetut, por edhe ligjërisht, por gjithsesi presioni është tepër i rëndë. Greqia nuk ka guxuar më parë të shkojë kaq larg as edhe me marrëveshjen e detit, të cilën e rrëzoi gjykata kushtetuese në vitin 2009 dhe Greqia u dakordsua, okay, e rrëzoi drejtësia juaj, gjykata kushtetuese s'ka asnjë problem. Kësaj rrallë është një presion, por mund ta them presion jo vetëm natyral, por edhe artificial. Pse? Sepse vjen nga një person, Fredi Beleri. Fredi Beleri është një person shumë i diskutuar prej vitit 1992, mos gaboj 1992-1994, që kur filloi angazhimin me struktura paramilitare në Greqi, dhe një person problematik sigurisht ndër vite, qoftë në vitin 1999 në Athinë kur u ka prambajtje pa le, por edhe më pas në zgjedhjet në Himar pas vitit 2000. Ky personazh, le ta themi, sipas kodit zgjedhor, sipas ligjeve të vendit, fitoi, vendosi popullin Himar, t'ia hedhi votën
të fitoj bashkinë e Imarës, nga ana tjetër ka probleme me drejtësinë, parashtit me dy presa, është një problem artificial, kanë të bëjnë shumë edhe rrymat nacionaliste në Shqipëri, po ashtu edhe ato të komunitetit. Me falë për në ryrën, do doja, Shqipëria ndodhet një proces të rëndësishëm të integrimeve evropiane, për të vijuar pa ndonjë penges dhe nga fqicive, Greqia është vendantar i vezë. Sot në Greqi udhëheq Mitsotakis, që është një që drejton një subjekt politik bashkë si motor ideologjike me partinë socialiste, nëse mund ta them kështu. Deri në çmos kanë agravuar këto raporte apo janë artificiale ashtu siç i paraqite? Dua të bëj një korrigjim që ne a demokracia e Kiriakos Mitsotakis është parti e djathtë. Parti e djathtë, por le ta themi umbuloj opozitën këtu dhe nuk ka ndonjë lidhje të madhe me partitë e djathtë në Shqipëri, thjesht raporte si motra për shkak të antarës Parti Popullore Europiane, por dua të them se marrëdhëniet fillimisht të kryeministrit Edi Rama me këtë parti kanë qenë shumë të mira. Ka qenë një ndër të parët kryeministra në Europë dhe në botë që kanë uruar Kiriakos Mitsotakisin, kur ai u zgjodh për herë të parë kryeministër në vitin 2019. Raportet kanë qenë të shkëlqyera, di që kanë edhe miqësi me njëri tjetrin dhe raporte shumë të mira, por frika që ne kishim në Shqipëri shumë vitën parë, sepse duhet të kuptojmë që ne si shqiptar të Shqipërisë, ndryshe nga ju të Kosovës, kemi lidhje shumë të fortë me Greqinë, jo vetëm si fqinë, por aty është një komunitet shumë i madh shqiptarësh, 600.000 zyrtarisht, për mos numëruar edhe ata që janë pa letra apo ata që janë naturalizuar në Grek. Ishte frika se Greqia një ditë mund të na ndalonte rrugëtimin drejt Bashkimit Evropian, pra na kishte në dorë. Fillimisht e kishim aleatin kryesor së bashku me Italinë, ajo frikë tashmë është zgjuar. Dikur ishte Bullgaria që na ndalonte përmes Maqedonisë së Veriut, ishte një le ta themi ping-pong, tani ping-pongu është bërë le ta themi gjyle dhe e kemi le ta themi pengesën vetëm disa kilometra larg, shteti fqinë Greqia, një aleat, duke ditur ato marrëveshjet që kemi me njëri tjetrin dhe komunitetet të cilat jetojnë sa ndej këndej, është një, le ta themi, rrezik serios për integrimin evropian të Shqipërisë në bashkimin. Është shumë serios pasi Greqia, në kohën kur Shqipëria nuk pranoi në bashkimin evropian për probleme artificiale, Greqia ishte avokati kryesor së bashku me Italinë që ngritën zërin Bruxelles dhe tregonin një fytyrë tjetër të Shqipërisë, pra që Shqipëria nuk është ajo e viteve të monizmit, Shqipëria është zhvilluar, shqiptarët janë integruar, janë pro-europian dhe ju duhet t'i pranoni. I kujtojmë shumë samite kur kryeministri Mitsotakis apo edhe ish kryeministrat tjerë, edhe ish ministrat të jashtëm, ngrinin zërin për Shqipërinë dhe kërkonin më njëherë çeljen e negociatave dhe pa shumë vonesë edhe antarësimin bashkimin evropian. Në këtë moment Greqia në mënyrë sistematike, kohezive politikisht, ka insistuar ta portretizojë rolin e saj si një lider, ta them ashtu që ka influencë në gjeopolitikën e Ballkanit Perëndimor, përsa kohë që këto vend ja ka nevojën, po them, votës së Greqisë, që secili vend të haprojë në rrugën e bashkimit evropian, por në gjykimin tuaj, bëri mirë kryeministri kosovar që mori pjesë në këtë darkë kjo formale? Në rafshin diplomatik, sepse ne jemi popull i vogël, si Shqipëri, si Kosovë, bashki të vegjël jemi në krahasim me vendet e mëdhaja europiane, unë dua t'ju them se si e kam parë këtë takim. Cili është shqiptari vetëm që po merë pjesë në takimin në samitin e Athinës sot, është Albin Kurti, sepse është kryeministër shqiptar. Shqipëria është e papërfaqësuar. Shqiptarët sot në atë samit që është shumë i rëndësishëm, po përfaqësohen nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili nuk është i izoluar tashmë. Nuk është i izoluar si kryeministri Edi Rama. Kryeministri Edi Rama sot nuk pritet. Nuk është i izoluar nga Greqia, por nga vende tjera, Kosova aktualisht ndodhet nën sanksione. Autoritetet qeveritare andoni nuk mund të realizojnë vizitat asdhe në vendet të bashkimit evropian, vizita
dy palqe, multi palqe, kështu me radhë. Po, por ajo vjen në bas të një qëndrimi që ka Albin Kurti në raport me dialogun me Serbin, që janë masa reciproke, në fakt, pavarësisht se influencat e larta amerikane dhe europiane do njërë janë edhe të pa drejta në këndvështrimin tonë me sa që shojmë nga larë, por Kryeministri Edi Rama nuk pritet në Prishtinë, nga një shtetë, nuk mund të themi asë vla, është shtetë ympra, jemi dy shtete shqiptara me një komësi, nuk pritet asë në Athin tashmë, pra ky politikan e ka një problem, se nuk ka mundësi në dy shtete fqinje të mos jeshi i mikpritur, hajt me një, mbaje një qëndrim. Pikërisht është pushteti që ka sot Kryeministri Edi Rama në Shqipëri, që po ja jep këtë rol, por duat ndalem pak tek pyetja juaj për rolin e Greqisë në Ballkanin Perëndimor. Është hera e parë pas shumë vitesh, unë nuk e mbaj mend ndonjëherë më parë që Greqia të jetë aktivizuar kaq shumë në politikën ballkanike, por ka parë atë cepin e vet jugor, duke u hequr si shteti dhe vendi më i zhvilluar dhe duke mos u përzier me shtetet tjera të Ballkanit Perëndimor, asnjëra prej cilave nuk është integruar në Bashkimin Evropian përveç Kroacisë para pak vite, por është marrë me problemet e mëdha të Bashkimit Evropian. Tani në rrafshin gjeopolitik Greqia ka një problem, pasi nuk ka vetëm fqinj Perëndimor, ka edhe fqinj lindor dhe ai është Turqia. Turqia e cila prej në le ta themi prej shumë vitesh është fuqizuar me rolin e saj në Ballkan dhe në rastet kur Shqipëria dhe Greqia kanë patur këto le ta themi këto shkëndija tensionesh, Turqia gjithmonë ka mbajtur një qëndrim pro Shqipërisë dhe Greqia në çdo marrëveshje, zakonisht kanë qenë këto marrëveshje të detit, kanë ka bërë presione pasi si Turqia, si Shqipëria e kanalën e përbashkët me Greqinë, po Turqia është në presion shumë i madh për Greqinë, duke ditur se është shtet edhe më i madh aliat vendantar i NATO-s, por edhe kandidat për në Bashkimin Evropian, por pikërisht është kjo influencë që i vjen nga lindja Greqisë që nuk e ka lënë Greqinë të qetë të merret me këto situata. Për të ndalur te kryeministri Albin Kurti, shihni vetëm pak vitet e fundit raportet që ka Kosova me Greqinë. Vitën parë unë e kujtoj në Greqi jo vetëm që nuk njeh Kosova si nocion apo si emër, nuk shpërfillej me të njëjtën racizëm si në mes të Beogradit apo edhe në ato provincat më le ta themi më anti-shqiptare. Sot politika greke ka ndryshuar për shkak ndoshta edhe të ndryshimit të kursit të politikës shqiptare në Kosovë dhe jo vetëm vizitat e shpeshta të ish-ministrit jashtëm Nikos Dendjas, por edhe shqetësimi Beogradit jep të drejtë në fakt qeverive të Prishtinës dhe kushtit që ka Kosova tashmë të ndryshuar me Greqinë, afrimitetin dhe pse jo le ta themi drejt një njohje të mundshme të Kosovës nga Greqia, që është një nga vendet e fundit Bashkimit Evropian që nuk e njeh. Vetëm pak minuta më parë presidenti Vučić ka shprehur po të njëjtin shqetësim në Athinë, i cili nuk e ka kuptuar dot ftesën e Mitsotakis Kashi Kurtit. Pra, shqetësimi i presidentit Vučić i jep të drejtë të dyve, edhe kryeministrit të Kosovës edhe kryeministrit të Greqisë dhe në rrafshin diplomatik Kosova të paktën në jug po ecën shumë mirë. Nga Greqia mund presim dhe lëvizje politike formalisht që ta konfirmojë njohjen e Republikës Kosovës, duke se procesi politik ka marrë këtë kohje Andoni. Po, e vërtet është në fakt, unë nuk e di se çfarë qëndrimesh kanë zakonisht partitë politike në Greqi, por le ta themi për atë ekstremin e djathtë nuk është për të shqetësuar, pasi ekstremi i djathtë nuk do as Shqipërinë ta njohë më Kosovën, por ata janë të izoluar, Agimi Artu Shpërb, kjo partia e re Spartianët, edhe kjo nuk ka ndonjë peshë të rëndësishme, të dyja polet politike aty janë mendja hapura, por problemin e kanë me ne, do më thënë me Shqipërinë, me çështjen Beleri, që ndoshta edhe qeverisë shqiptare nuk ja merrte mendja që Greqia do të reagonte kaq ashpër, do të ishte kaq unifikuar dhe do të shtynte për një bashki provinciale siç është Timara, ku vërtet luajnë interesat mëdha ekonomike me pronat e
biznesmenët e mëdhenj të cilët kërkojnë tokat aty për të ngritur hotele, resorte, familja. Por problemi që ndron tek le ta themi pasi i marra është një nga ndoshta nuk për ta sqaruar opinionin publik të Kosovës, është funksionon ndryshe nga Shqipëria, le ta themi nga ana e mentalitetit dhe ideologjisë, pasi aty flukset greke janë shumë, le ta themi, shumë të larta. Pra, është një qytet i rrethuar nga provincat tjera shqipfolse dhe shqiptare, por i marra për shkak të historisë, për shkak të shkollave dhe kishave greke, ka kulturalisht një lidhje shumë të fortë me Greqinë, ka një komunitet shumë të fortë emigrantësh në Greqi dhe kjo e bën shumë të veçantë, por edhe një ishull helen, le ta themi, tani mund ta pranojmë se përderisa ata qytetarë aty flasin greqisht, është pak Shqipëria nuk e ka këtë problem të drejtave të lirive themelore të njerëzit të adaptuar dhe me rendin e saj kushtetues. Do të doja pyetja fundit Antoni, si do ta demarkoni si normale, si reale, si artificiale raportin e sotëm Kurti Rama, dy kryeministra, njëri i Shqipërisë, njëri i Kosovës? Po nuk është as pak normale, domethënë nuk maj mendonjëherë që kryeministrat e Shqipërisë dhe të Kosovës të kenë patur këtë le ta themi këtë përçarje apo këtë zënka, të cilat na i nxin faqen, le ta themi, edhe në arenën ndërkombëtare. Ne nuk kemi dy shtete që jemi në luftë me njëri tjetrin. Ne ka patur momente kur shumë herë është diskutuar bashkimi kombëtar që prej pavarësisë së Shqipërisë janë bërë më shumë se 100 vite dhe deri më sot ajo tezë është aktuale dhe qarkullon në sirtare, le ta themi, nga Washingtonia deri në Tiranë e Prishtinë, pavarësisht se disa lëvizje gjeopolitike nuk e lejojnë diçka të tillë, duke mashkas edhe nga lufta në Ukrainë, por jo e tillë, por nuk është kryeministri i Kosovës Albin Kurti ai që e ka nxitur këtë, është kryeministri i Shqipërisë Edi Rama që as vetë sot në Shqipëri nuk e kuptojmë pse duhet ai të mante një qasje pro Beogradit dhe kundër Prishtinës në atë dialog tepër të nxehtë që kanë prej vitesh Prishtina me Beogradin. Për shembull, këtu opozita është shumë racionale dhe shumë e qëndrueshme në, le ta themi, deklaratat e qëndrimet që ka gjithmonë pro Prishtinës. Edhe sikur ta kenë gabim. Ata Rama kanë mbajti anën e Beogradit thu, e jo të Prishtinës. Po e vërtetë është, kjo është e njohur këtu në Shqipëri prej krijimit të Open Balkanit në vitin 2019 edhe me shkrirjen pak muaj më parë. Nuk ishte pse kryeministri Edi Rama të mante një qasje pro Vučićit vetëm për interesa ekonomike, të cilat nuk dihet asot se kujt i shërbeu ajo nisë e Open Balkanit, ndërkohë që Berlini kishte filluar procesin e vetë shumë të mirë integrues dhe pikërisht fati e solli sërish që këta t'i thrasin mendjes dhe të rikthehen sërish tek procesi Berlinit, pasi e pan se Open Balkani nuk ndihmonte as fermerët e Shqipërisë, ndoshta ata të Serbisë edhe mund t'i ndihmonte, biznesmenët, tregtarët, por jo njerëzit e thjesht. Ka pasur 1001 probleme. Kryeministri Kurti bën mirë sot që le ta themi ironizon me balkonin e hapur, se vërtet balkoni i hapur paska qenë dhe e ka të drejtën për t'i parë të dy këta lidera nga balkoni i hapur i Prishtinës, pasi si Vučić si Edi Rama po bëjnë gabime të cilat i kanë kushtuar shumë të dyve, jo për pushtetin e tyre personal, por në arenën kombëtare erdhin hapa shumë të nxituar. Nxiton pasi bien pishman dhe kthehen prapë në atë strofkullën e tyre pa kërkuar falje. Kolegu Antoni, faleminderit për kontributin tuaj për mediumin tonë. Shumë faleminderit, Ridvan.